Një market në fshatin Golemi Vogël, Bashkia Lushnjë ka rënë prej e vjedhjes gjatë natës. Hajdutët nuk janë mjaftuar me grabitjen e marketit, por kanë vjedhur dhe një autovetur tek një banesë ngjitur me marketin. Nga marketi në pronësi të shtetasit Ajar Bali, personat ende të paidentifikuar kanë vjedhur marketin pasi kanë prerë zgavrën e hekurt dhe nga të dhënat paraprake kanë vjedhur vlera monetare dhe shumë artikuj të ndryshëm. Grupi i punës së policisë në vendngjarje po punojnë për të bërë të mundur identifikimin e hajdutëve pasi kanë qenë disa persona. Në momentin që grupi i punës së policisë ka qenë në vendngjarje, shtetasi Rapush Lulja, kur ka dalë në oborin e banesës, ka vënë re se automjeti i tij mungonte. Hajdutët kanë hyrë duke prerë kyçin dhe kanë marrë mjetin tip Opel. U ngrita u ngrita me thënë drejtën. Ishte ora 7 e qerek. Pash policin aty, thashë makina s'qeka. Thashë nuk da këtë manej shoka, kështu së qeqët gjishe lartë. Dola pyta atyrit, me makintate ka vje, thaj. Qa të themu i shkrejtë? Çfarë makine kishe? Opel Zafira, 2004. Po, porta ishte. Po porta e kështu ishte me kyç, mrena pa... Ju jetoni vetëm, zoti Rapi? Po, vetëm. Jetoj vetëm, s'kam njerëz. Policia po heton këtë vjedhje të dyfisht, ku mallat e vjedhur në market, hajdutët i kanë transportuar me mjetin e vjedhur plus automjetit me të cilën kishin ardhur. Pas disa orësh, policia e Lushnjës ka gjetur mjetin e vjedhjes në Golem. Mjeti tip Opel është gjetur i braktisur dhe brenda në mjet janë dhe një pjesë e mallrave të vjedhura. Aktualisht po pyeten dhe banorët për të zbuluar autorët e vjedhjes.